Mirë, përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Debatit 5.0, kampionatin kombëtar të debatit. Jemi live në faqen e LIBURNETIK dhe në YouTube në kanalin e LIBURNETIK Organization. Sot do të zhvillojmë debatin e orës 11, përsa i përket takimit midis dy shkollave të Durrësit. Kemi Naim Frashërin, e cila rikthehet për të tretin vit, domethënë në Debati, dhe një shkollë të re që është Leonik Tomeo. Në radhë të parë, unë dua të falenderoj të dyja zyshat, cilat kanë përgatitur nxënësit, dhe t'ju rikujtoj që ky kompeticion, ky projekt, zbatohet nga organizata LIBURNETIK dhe me mbështetjen e fondacionishoqeriaehapurpershqiperine në partneritet pastaj me Kongresin Kombëtar rinor dhe Ministrinë e Arsimit, që vlen për tu theksuar, e cila ka ofruar lehtësi për të aplikuar projekte. Unë jam Krishtin Klako, jam drejtori i bordit të organizatës LIBURNETIK, edhe sot do të jem në rolin e moderatorit për të përqijuar ndoshta këtë debat midis dy shkollave, dhe dua t'ju bëj tani t'ju njoh më sakt me jurin që do të vlerësoj. Ne kemi pasur ka një numër të caktuar gjykatësish. Për debatin e sotëm do të kemi Mariolën, Endritin dhe Dorelën, që unë i ftoj të prezantohen personalisht për debatuesit e rinj që kemi sot në debat. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Mariola Qesaraku, punoj tek fondacionishoqeriaehapurpershqiperine. Është kënaqësi e veçantë të jem pjesë e kësaj jurie, pasi pjesë e punës tonë është edhe edukimi me të rinjt. Ju uroj shumë suksese të gjithëve. Përshëndetje, unë jam Endriti, jam drejtori ekzekutiv i 7, organizatës Shqipërisë. Endrit, të lutem dëgjosh pak keq, duhet Dëgjon keq, tani jam më mirë? Tash po. Më kanë marrë kufjet origjinale Niku prandaj. Edhe një herë, Endriti nga organizata K7, shumë suksese dhe ju lutem shijojeni që ne ta shijojmë dhe ne. Është kënaqësi. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Dorela, edhe si të gjithë nxënësit sot që kanë kompeticion, edhe unë e kam për herë të parë pjesën e gjykimit tek Debati. Unë jam konsulente e pranë European Endowment for Democracy, që është një organizatë që merret me demokracinë në rajon. Jam shumë e lumtur që jam për zgjedhur të jem këtu sot, edhe ju uroj të dyja shkollave suksese. Shpresoj të kalojmë mirë, dhe e rëndësishme është që juve ta shijoni këtë kohë me njëri tjetrin edhe me ne, edhe faleminderit që na dhat mundësinë për t'ju gjykuar. Faleminderit. Faleminderit Dorela. Para se të fillojmë me debatin, unë kam dëshirë që t'ju komunikoj disa gjëra të vogla që ka të bëjnë pastaj edhe me formatin edhe se si do zhvillohet formati online, sepse ju e dini që formati online nëpërmjet Zoomit ka edhe ato problematikat e veta, sikurse neve u hasëm me mungesën e 3 komponentëve të shkollës Leonik Tomeo, por që në një mendje me jurinë dhe me pjesën organizative, por edhe me aprovimin e shkollës tjetër, Naim Frashërit, cilët i falenderoj, shkollës tjetër do t'i jepet mundësia që të vazhdojnë debatin dhe të ketë në ndërhyrjet e saj, pra në 3 ndërhyrje, komponentë të cilët kanë folur një herë dhe do të flasin në përballjen e ta. Mirë, duhet keni parasysh diçka tjetër, që gjatë debatit të parë, po edhe debatit të dytë, ju e dini që formati ka 2 debate, debatin grup dhe debatin midis liderëve. Do të keni në debatin e parë ndërhyrje deri në 1 minutë kohë. Në momentin që
njëri prej pjesëtarëve të skuadrës përfundon atë çfarë ai ka shprehur, pra argumentat e veta, nuk duhet presi që dikush, në këtë rast unë moderatori, t'i jap të drejtën e fjalës. Ju duhet vazhdoni. Pra, nuk do të keni ndërprerje nga unë vetëm në rastin kur do të mbaroj koha, sepse unë do të kronometroj edhe kohën, kështu që është mirë që mos prisni, sepse kjo ju bën që të humni minutat tuaja në dispozicion. Në rregull? Se kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj mos prisni që të keni një reagim nga ana ime ose juris që t'ju thot vazhdo fol. Sepse kam parë në debatet e tjera që kjo është një gjë që është keq kuptuar. Mirë? Pa humbur kohë, do të hedhim shortin për debatin e parë. Justini më ndihmon nëpërmjet grafikës për sa i përket temës. Përshëndetje Krishnik, po vazhdoj me pjesën e temës për fazën e parë. Atëherë tema është integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është aq dobiprurës për zhvillimin ekonomik, social e politik, euroskepticizmi. Ndërkohë tema është gjithashtu edhe tek çati i grupit pas pak. Krishnik, do bëjmë dhe ndarjen pro dhe kundra, kush do e ketë e para. Shkolla e parë do jetë shkolla Leonik Tomeo dhe pastaj do të kemi Naim Frashërin në debatin e dytë. Okej. Pra shkolla Leonik Tomeo do të jetë pro temës, cilën Justine do e dërgoj edhe në chatin e grupit, në mënyrë që ta keni prezent gjatë gjithë kohës dhe të keni edhe kohën përgatitore prej 5 minutash. Ju kujtoj që ju mund të ndani idetë edhe mendimet me pjesën e grupit nëpërmjet kanaleve të tjera sociale që ju dispononi. Është mirë që gjatë kohës së përgatitjes kamerat mos mbyllen, që ne të kemi mundësi, por edhe juria të ketë mundësi në pjesën e vlerësimit. Në rregull, jemi të qartë te kjo pjesë. Në qoftë se keni pyetje për sa i përket temës, është mirë që ta thoni tani, që ta konsultoni me pjesëtarët e jurisë, edhe me mua gjithashtu, në mënyrë që të jetë sa më e qartë. Pra, shkolla Leonik Tomeo do të jetë pro, ndërsa shkolla Naim Frashëri në debatin e parë do të jetë kundër temës. Keni pyetje për sa i përket temës? Jo. Është e qartë për të dyja grupet? Po. Keni parasysh dhe diçka tjetër. Gjatë debatit nuk lejohen replikat apo pyetje për sa i përket asaj çfarë kundërshtari është duke folur në anën tjetër. Mirë? Sepse kjo ju ndikon në vlerësim pastaj. Është e qartë? Po. Okej, nga ky moment keni 5 minuta kohë përgatitore.
Lutem, gjithë ata që kanë mbyllur kamerat, t'i hapin. Mirë, koha ka mbaruar. Jemi gati të gjithë? Praktikisht ju duhet keni vendosur edhe radhën se si do flisnin, domethënë në fillim fare. Po. Okej. Shumë mirë, bro. Sikurse u anoncuar edhe pak më parë, tema është integrimi i Shqipërisë në BE, nuk është aq dobi prurës për zhvillimin ekonomik, social e politik, euroskepticizmi. Në momentin që unë do t'jap okejin e kohës, ju do të filloni. Fillon shkolla Leonik Tomeo, e cila është pro në këtë rast. Do jepni ju sinjal para se të fillon? Nuk të dëgjova, më fal. Do jepni ju sinjal para se të fillon? Po, në momentin që unë do t'ju them fillon komponenti i parë i skuadrës. Në rregull. Leonik Tomeo dhe fillon edhe koha, 1 minutë kohë për debatin e parë. Në rregull? Në rregull. Le të filloj debati. Atëherë, për sa i përket disa nga benefitet kryesore të cilat ka Bashkimi Evropian dhe integrimi konkret i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, duke filluar që nga benefitet politike dhe sociale të cilat vijnë, është pikë parë është harmonia europiane, e cila vjen si rrjedhoi e faktit që Bashkimi Evropian ka arritur të krijojë një nivel të ri paqe në midis shteteve europiane, një paqe e cila në përpara, duke qenë se historia e Europës ka qenë e karakterizuar nga luftat e para dhe dytë botërore, nuk ka qenë e pranishme. Gjithashtu për ta mbështetur këtë fakt, kemi edhe vitin 2012, e cila shënoi dhe gjithashtu fitimin e çmimit Nobel për paqen nga Bashkimi Evropian, pikërisht për iniciativat shumë të mëdha që ajo kanë ndërmarrë për stabilizuar gjendjen politike midis vendeve të cilat kanë pasur konflikte brenda Bashkimit Evropian, kryesisht dhe konkretisht madje edhe në pjesën e Ballkanit ku bëjmë pjesë ne. Gjithashtu kemi edhe të drejtat ligjore dhe të drejtat e njerëzit, të cilat janë shumë të mbështetura dhe të cilat janë një nga shtyllat kryesore mbi të cilat kanë ngritur edhe themelet Bashkimi Evropian. Stop. Më falni, ju lutem, mund të them diçka? Po? Më duket se skuadra tjetër ka ngatruar kahun. Ordra? Dëgjoj. Në qoftë se skuadra tjetër ka gabuar temën, kjo shkon në vlerësim, kështu që nuk duhet bëni ndërhyrje, sikurse bëre një ndërhyrje, kjo ndikon edhe në vlerësim. Prandaj të lutem vazhdo me radhën, po tikin minutat. Përshëndetje të gjithëve. Të dëgjova mjaft mirë dhe faleminderit për argumentet tuaja, të paktën në një gjë jemi të përbashkët që jemi mbrojmë të njëjtën temë. Fillimisht e dim që për sa i përket integrimit të Shqipërisë në BE është një temë vërtet e zjarrt dhe krijoj gjithmonë debat. E rëndësishme është që të bëjmë diçka, ta imagjinojmë BE-n si një familje të madhe që është aty për na mbështetur. Në çdo familje ti ke përgjegjësi, ke dhe të drejtat tua. Në përgjegjësi e dim që duhet plotësojmë disa kritere, dhe të drejtat i tham ato që siç përmendët edhe ju më parë, që kemi benefite. Një nga benefitet më të mëdha Mbaroj koha? Skuadra tjetër duhet vazhdoj të flasi, përndryshe u mbisni minuta. Nuk më duket aq dobi prurëse, sepse ka shumë mundësi që monedhat janë vendase, por paraja në vendin tonë të kthehet në euro dhe mund të pësojmë një rënje në ekonomi, duke përmendur edhe rastin e Greqisë, dhe kështu i bie që për shumë vite do e kemi të vështirë të dalim nga kriza ekonomike. Vendet e BE-s do të investojnë në Shqipëri duke fundosur edhe sipërmarrësisht shqiptar, sepse këto të fundit nuk e përballojnë dot konkurrencën, duke qenë se sipërmarrësit e huaj mund të paguajnë më mirë se sa ata shqiptar. Ne në Shqipëri nuk kemi kapacitetet e duhura për të pritur emigrantët e luftës, për shembull, duke qenë se këtu tek ne niveli papunësisë është tepër i lartë dhe të presësh emigrantët është rritje popullsisë. Stop.
tuaj. Ne si grup mbajmë qendrimin kundër kësaj teme, pra jemi për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe si integrimi të Shqipërisë në Bashkimin Evropian është parë për vite të tëra si prioriteti kombëtar strategjik që udhëheq agjendën qeverisëse të vendit. Realisht, integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të sjellë një sër benefitesh, ndërsa do të përmendja disa prej tyre do ta nisja me rritjen e stabilitetit politik brenda vendit dhe në rajon. Si ta kuptojmë këtë gjë? Fillimisht, duke u referuar stabilitetit politik brenda vendit, ne po e shohim gjendjen në të cilën gjendet vendi ynë për sa i përket anës politike, ku kemi një opozitë jashtëparlamentare, ku kemi shumë vështirësi për të gjetur dakordsinë për reforma të ndryshme, qoftë të zgjedhore e kështu me radhë. Dhe për të vazhduar me pjesën e rritjes stabilitetit në rajon, mund të përmendim pikërisht shembullin e Greqisë. Me Greqinë ende e kemi të hapur ligjin e luftës. Greqia realisht është një shtet që bën pjesë në Bashkimin Evropian. Antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të bënte të mundur që të sheshoheshin mosmarrëveshjet midis këtyre dy shteteve dhe realisht të shkojë drejt një të ardhmeje ku mund të kishim më tepër marrëveshje të ndryshme tregtare dhe një fuqishti mjaft të mirë. Faleminderit. Përshëndetje, Keda Lecin nga Leonik Tomeo. Atëherë është një grup jemi pro që integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk do të jetë shumë dobiprurës, kjo duke pa situatën aktuale të Shqipërisë, ku shumica e të rinjve duan të ikin, mjaft punëtor e intelektual ndjenen të zhvlerësuar në këtë vend, prandaj pjesa të parë që do të ikte nëse ne do të integroheshim në Bashkimin Evropian do të ishin intelektualët, klasa punëtore, gjë e cila do të sillte ulje të nivelit ekonomik, do të kishte vende të lira pune dhe profesionistët do të largoheshin nga vendi ynë, gjë e cila do të sillte edhe probleme në edukimin e brezave në vijim pra nga mungesa e specialistëve. Përshëndetje, jam Isabela Bardhi nga Gjimnazi Naim Frashëri. Ju falenderoj për argumentin tuaj, por dëshiroja që ta nis argumentin tim pikërisht duke thënë se në këtë kohë ku integrimi në Bashkimin Evropian është bërë një temë e përditshme, e quaj shumë të vlefshme që të përmend një nga anët më pozitive të saj, e cila është pikërisht ristrukturimi ekonomik. Të gjitha vendet që antarësohen në Bashkimin Evropian, Bashkimi Evropian bën të mundur që nëpërmjet bankave botërore apo EBRD apo Banka Evropiane e Investimeve ta ndihmojë atë vend në aspektin ekonomik, duke çuar gjithashtu edhe në zhvillimin dhe lullëzimin e atij vendi. Gjithashtu dëshiroj që të përmendja një rast. Polonia u ka antarësuar në Bashkimin Evropian në vitin 2004. Më përpara në gjithë bizneset e vogla kishte një dyshim, diçka, domethënë se mendonin se do të falimentonin për shkak të konkurrencës shumë të madhe në treg, por ama rezultoi e kundërta sepse Bashkimi Evropian i shpërndau fonte të cilat edhe fermat më të vogla u bën ferma gjigante duke rritur kështu standardin ekonomik të gjithë bizneseve të vogla. Faleminderit. Atëherë po marr dhom prapësisht të drejtën për të folur sërish duke qenë se ishin antar mangut. Atëherë konkretisht duke marrë parasysh benefitet të mëdha ekonomike siç përmendën nga shkolla tjetër, do të marrim gjithashtu në konsiderat faktin që euroja në vetvete është edhe mjaft e destabilizuar. Në momentin më të parë, siç ndodhet, do të prezantohemi me termin e eurokrizës, tema e cila sapo u prezantua edhe vetë Greqia, duke qenë se në momentin më të parë në cilën një shtet i cili ka vendosur, cili ka euron si monedhë saj kryesore, në momentin më të parë që ekonomia do të bjerë, atëherë do të ketë një efekt domino në të gjitha shtetet të tjera, duke krijuar një destabilitet komplet monetar dhe ekonomik në gjithë vendet e tjera. Pra, varësia e madhe e cila i shkakton javës për të mbajtur stabilitetin ekonomik në shtetet europiane do të krijojë domethënë një gjendje shumë jo të balancuar dhe të cila mund të vijë nga momenti në momentin që ja mund të Bashkimit Evropian. Përshëndetje dhe lehtësare nga Gjimnazi Naim Frashëri. Ndërkohë që ju flisni për problemet ekonomike që ka i gjithë organizmi i Bashkimit Evropian, unë dua që sjellë vëmendje se përpos të gjitha problemeve me të cilat Bashkimi Evropian është përballur që nga historia e krijimit të tij deri në ditët e sotme, vazhdon të mbetet një histori e vërtet e suksesit ekonomik. Duke qenë se kemi të bëjmë me tregun e unifikuar në të cilin jetojnë dhe qarkullojnë lirshëm mbi 500 milionë qytetarë dhe gjenerimi të ardhurave çdo vit brenda shteteve anëtare të Bashkimit Evropian arrin mbi 2.5 trilion euro në vit. Kjo sepse të gjitha këto shifra të marrin në konsiderat na çojnë në një rezultat të vetëm se kemi të bëjmë me atë zonë ku jetojnë qytetarët më mirë se kushdo tjetër në botë. Dhe kjo jo për pak arsye, por për disa benefite mjaft të rëndësishme të cilat Bashkimi Evropian sjell, dhe më lejoni të përmend disa prej tyre, të cilat janë tarifat e ulta për investitorët dhe çmimet e ulta për konsumatorët përballë cilësisë së lartë, si dhe një aspekt shumë i rëndësishëm është mundësia që u jepet punëtorëve për të qarkulluar lirshëm brenda hapësirës së vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, që dukshëm do të rrisin të ardhurat financiare të tyre.
Përshëndetje, jam Marisa Xhillari nga shkolla Leonik Tomeo. Një tjetër disavantazh I hyrjes së Shqipërisë në BE është gjithashtu dhe eliminimi I rolit të Bankës Qendrore Shqiptare, Bankës Qendrore Tregtare, ku siç e dim atëherë Banka e Shqipërisë është institucioni vetëm në Republikën e Shqipërisë përgjegjës për konceptimin, hartimin, miratimin dhe zbatimin e politikës monetare. Por nëse ne do të futemi me një monedhë të vetme, pra do të ndryshojmë monedhën dhe do të futemi në euro, atëherë kjo politikë, atëherë do të eliminoheshin pothuajse të gjitha funksionet bazë të kësaj banke, ndërmjet dorëzimit shteti pranoi humbjen e pavarësisë në aplikimin e politikave monetare, duke hequr Bankës Qendrore instrumentat për zbatimin e politikës monetare. Pra, Banka Qendrore Shqiptare nuk do të kishte më rolin kryesor që ajo ka sot. Renditja nga shkolla Naim Frashëri, faleminderit për argumentin tuaj, do të doja të nisja pikërisht me tregtin. Tregtia e lirës dhe heqja e tarifave doganore ka bërë të mundur uljen e çmimeve dhe të kosteve për konsumatorët. Dhe këtu bëhet fjalë për të gjitha shtetet të cilat janë pjesë të Bashkimit Evropian. Nëse Shqipëria antarësohet, ajo do të ketë të njëjtin benefit. Gjithashtu, fakti se tarifa doganore do të hiqeshin do të thotë se më shumë se 60 milion dokumentesh doganimi nuk do të kishin më nevojën që të plotësoheshin. Pra duke ulur kushtu kostot dhe kohën e dorëzimit. Dhe pa harruar faktin më kryesor, se zgjerimi I tregjeve shqiptare do të sillte në rritjen e eksportit, por edhe të importit, duke shfaqur përballë shqiptarëve mallra dhe shërbime të reja. Gjithashtu zgjerimi I saj dhe përmirësimi do të çonte në rritjen e numrit të punësuarve në këtë sektor. Faleminderit. Jam Regina Muka, nga shkolla Leonik Tomeo. E mbështes pafund mendimin tuaj, por duke qenë se vitet e kaluara kemi pasur një emigrim të një numri tepër të lartë shqiptarësh drejt vendeve të BE-s, duhet të përmendur që në qoftë se këto kufi hapen, ne nuk kemi kapacitetet e duhura për të pritur emigrantët e luftës. Ndaj niveli I papunësisë këtu në Shqipëri është tepër I lartë dhe të vinë edhe njerëz të tjerë nga Unioni, atëherë rritja e papunësisë është e barabartë me rritje papunësisë. Faleminderit. Përshëndetje, Romina Mitin nga Naim Frashëri. Përpara se të nis argumentimin tim, unë dua të shtroj tek ju faktin se ne të gjithë e dimë gjendjen e vështirë politike, ekonomike dhe sociale në cilën gjendet vendi ynë. Prandaj antarësimi në Bashkimin Evropian do ta shija si një shpresë të ardhmë. Në aspektin politik do të ndihmonte në një krijimin e një demokracie të konsoliduar, në një ulje të ndjeshme të nivelit të krijimit e kjo në saj të vendosjes së strukturave të huaja të kontrollit. Në aspektin politik, ekonomik, duke dalë të mbështes çdo shtresë të popullsisë, unë dua të përmend dy fonde që ka të ndara Bashkimi Evropian. Fondin për zhvillimin e infrastrukturës, I cili fokusohet kryesisht në hapjen e vendeve të reja të punës, dhe fondin social, I cili fokusohet në ndihmën e çdo qytetari I cili ka dhënë kontribute shoqërore tek sigurimet shoqërore. Prandaj mendoj se kjo do të ishte një hap shumë I mirë I Shqipërisë për të ndihmuar çdo shqiptar. Në aspektin kulturor dhe sportiv, mendoj se sfera konkurrencës do të rritej, gjë e cila do të sjellë një cilësi më të lartë të artit. Stop. Përshëndetje, jam Eriselda Yse nga shkolla Leonik Tomeo. Teorikisht nuk ka dyshime që integrimi evropian sjell një rritje më të lartë të ekonomisë së vendit, por kostot dhe përfitimet që marrim nga aspekti politik nuk mund të shihen ndryshe vetë në terma afatgjat. Gjithashtu konkurenca sjell edhe pengesa për sa I përket politikave ose ekonomisë, adaptimit së legjislacionit komunitar apo edhe në hartimin e shumë politikave të instrumentave të zbatimit për sa I përket institucioneve. Gjithashtu, duke ju referuar këtyre zhvillimeve, mund të sjellë që operatorët ekonomik do të duhet që të kenë një qasje më të qëndrueshme në mënyrë që të përfitojnë nga tregjet fqinje, por njëkohësisht do të duhet të përballen me presionin ekonomike rajonale, siç është edhe ai I BE-s. Përshëndetje, ju falenderoj për argumentet tuaja, sa do të fokusuar vetëm në një aspekt dhe të doja që të bazohesha më tepër në gjithëpërfshirje.
thirrje. Kur flasim për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, do të marrim parasysh dhe faktin se Shqipëria po bën një përpjekje të vazhdueshme për luftën e dekriminalizimit, për luftën kundër këtyre organizatave kriminale, e se sistemi i drejtësisë është ende në përmirësim. Fatikisht ka bërë përpjekje të vazhdueshme të vlerësuar edhe nga Komisioni Evropian, por do doja ta vija theksin pikërisht tek fakti se BE ka politika apostafate për vendet postkomuniste, të cilat i aplikon jo vetëm për të mbushur disbalancat të cilat dhe ju përmendët, por edhe për të arritur nivelin ekonomik e bërë të konkurrues me vendeve europiane. Gjithashtu, prania e gjykatës europiane është një ndër komponentët më demokratik, jo vetëm brenda BE-s, por në të gjithë botën. Jo vetëm do të rregullonte mosmarrëveshjet, por do të sillte vëmendjen politikat e lëna jashtë nga qeveria shqiptare. Kjo do të bënte të pamundur abuzimin me pushtetin, e mbi të gjitha do të jepte qytetarëve ato që kërkonin. Stop. Faleminderit. Gjithashtu dua të shtoj edhe që procesi i integrimit të Shqipërisë në BE është konsideruar si prioriteti më strategjik kombëtar, i cili udhëheq agjendën qeverisëse të vendit, që në qershor të vitit 2014 Shqipëria gëzon statusin e vendit kandidat për në BE dhe përmbushjen e plotë të 5 prioriteteve të fjalëve kyçe, si krijimi një administrate profesioniste dhe depolitizuar, dhe forcimi i pavarësisë të institucioneve të drejtësisë, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar dhe mbrojtja e të drejtave të njerëzit. Përshëndetje, disa argumentave që unë duhet të komentoj, faleminderit që më përgjigjet për këtë aspekt. U aludua nga mbi 50% anëtarëve të skuadrës suaj me euron, u përmend me Greqinë, por hedh një budalla një grun lum dhe 100 metra për shkojta kapi, tash i për Greqinë, dhe nuk do të them poshtë gjithë benefitet që në sjellin integrimin Bashkimin Evropian. Do marr për bazë një aspekt kryesor që ka të bëjë me aspektin politik, ku fuqitë më dha para integrimit Bashkimin Evropian, duke filluar që nga shekulli 16, kishin trazira politike gati 100%, por pas integrimit, pas vitit 1946, pas luftës së dytë botërore, këto trazira u shfernuan dhe një herë përgjithmonë u tha stop këtyre trazirave deri në zero. Një pikë kryesore që duhet kapim është edhe viza Schengen, ku të rinj dhe çdo pjesë tjetër e popullsisë, që është pjesë integruese në Bashkimin Evropian, do të ketë mundësinë që lëviz lirë në Bashkimin Evropian, pa praninë e 500.000 dokumentave të tjera, dhe për këtë arsye do të ketë lirësi, nuk do të ketë nevojë për futje në zyra apo në institucione të ndryshme ligjore për të ngarkuar sa më shumë njerëzit. Faleminderit. Mirë, faleminderit gjithëve. Debati ka përfunduar, kemi pasur 8 ndërhyrje në total. Për sa i përket disa aspekteve që unë vura re personalisht gjatë debatit, edhe u vura edhe nga juria, vajzës Regjina i është kërkuar gjithmonë që të hapi kamerën dhe me sa duket nuk e dia e ka marrë mesazhin, po që gjithsesi të gjitha këto aspekte, sikurse është replika edhe ndërhyrja që bëri vajza nga Naim Frashëri, ndikojnë në vlerësim. Unë ja u thash paraprakisht që mos bëni ndërhyrje. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV, shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv. Preview. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV,
Shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv
Mirë, përshëndetje ja ku rikthyem prapë së bashku. Jemi të gjithë në linjë, hapni kamerat. Kemi hapur të gjithë kamerat, besoj? Po. Okej, sikur se dini, nuk e di a keni pasur mundësi të ndiqni dhe debatet e tjera, se kjo është diçka që ndikon pozitivisht, se merrni një farë eksperiencë, si thua, duke ndjekur edhe debatet e atyre që mund të jenë potencialisht edhe konkurrentët tuaj në pjesën tjetër të debatit. Është mirë që të ndiqni. Vazhdojmë me hedhjen e temës për debatin e dytë, pra debati i liderit të grupit. Nga shkolla. Po, edhin tema? Po. Atëherë tema është lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10 deri në 18 vjeç është i justifikuar. Tema gjithashtu do të hidhet edhe tek çati. Kreshnik ndarjen për pro dhe kundra kësaj radhe kanë. Në rast do të ketë të drejtë Naim Frashëri. Naim Frashëri do të jetë prap kundër. Ndërsa Leonik Tomeo do të jetë përsëri pro, pra nuk ka ndryshuar nga e grupit pro ose kundër. Sikur se ju e dini, debati i dytë midis liderit është një debat që ka në fokus një temë spontane, pra ndërsa për pjesën e parë debatit ju keni marrë një paketë përgatitore të cilën jo vetëm duhet ta lexoni apo ta përvetoni, por duhet bëni edhe kërkime, sepse nuk është e thënë që duhet përsërisim atë çfarë ju ka ofruar organizata në këtë rast. Në rastin e debatit të dytë kemi një temë spontane, aktuale, të cilën të gjithë mund ta elaborojnë edhe në 5 minuta përgatitore. Rikujtojmë edhe një herë se cilët janë liderët e grupit për sa i përket shkollës Leonik Tomeo dhe Naim Frashërit. Prezantohuni vetë. Jam Leonardo Bezhi, jam lideri i grupit të debatit të shkollës Leonik Tomeo. Në shkolla Leonik Tomeo. Po. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Andreda Car, lideri e grupit të debatit nga shkolla Naim Frashëri. Shumë faleminderit. Nga ky moment keni 5 minuta përgatitore për debatin e dytë. Faleminderit. Ndërkohë temën e gjeni edhe tek çati në Zoom. Edhe diçka, liderët mund të bashkëpunojnë me pjesën e grupit, mund të marrin informacion ose sugjerime. Në rregull?
Më falë, doja të pyesja sa është koha për debatin që dihet midis liderave? Koha përgatitore është 5 minuta, ndërsa ndërhyrjet kanë nga 2 minuta. Okej, në rregull. Mirë, koha përgatitore ka mbaruar. Sikurse e anoncova edhe pak më parë, çdo komponent i pjesëtar i skuadrës ka 2 minuta kohë për të bërë ndërhyrjen e vet. Nuk ndërpriteni nga unë, vetëm në momentin që mbaron 2 minutëshi, për të bërë ditur që të ndryshoj krahu ndërhyrës. Sikurse dini, këto janë tema spontane. Juria do vlerësoj në fund të debatit. Jemi gati të fillojmë? Po. Okej, fillo tani. Atëherë duke filluar konkretisht me disa nga benefitet kryesore të cilat vjen duke pasur një telefon nga grup mosha 10 deri në 18 vjeç. Jemi duke folur për minoren dhe sigurisht benefiti më i madh i cili mund të kenë ky grup mosh është ndihma dhe aksesimi ndaj shërbimeve sociale, shërbimeve emergjente dhe sigurisht ndaj prindërve.
mund ndodhemi në një rast në cilën fëmia i ndodhur mund të ketë humbur rrugën, mund të ndodhur ndonjë aksident, dhe pasi një telefon i lejon mundësi perfekte në mënyrë për të kontaktuar me shërbimet e emergjencës, për të kontaktuar me prindrit kujdestarët ligjor, por gjithashtu edhe në raste të tjera emergjencë dhe ekstreme, siç mund të ketë humbur rrugën dhe mund të përdorë aplikacionin e hartës për të gjetur vendin e të tjerë. Pra këto janë benefitet dhe aplikacionet kryesore cilat vinë nga pasa telefonit. Më pas duke kaluar tek ato le të themi që janë më pak sociale, më pak më shumë argëtuese, kemi të parë në cila është telefoni jep një mundësi për të kontaktuar. Ne dimë që njerëzit janë krijesa sociale dhe e kanë të nevojshme thellë brenda tyre që të kenë kontakt me njerëz të tjerë. Për këtë arsye telefoni është një mjet i jashtëzakonshëm dhe i përkryer për të ngushtuar këtë distancën e madhe midis kontaktit fizik dhe gjithashtu për të promovuar kontaktin midis fëmijëve, të cilët janë sidomos në një grup moshe të cilat kanë shumë nevojë për kontakt social me pjesëtar të tjerë të grupit moshës së tyre, dhe gjithashtu pranë këtë rast telefoni ndihmon në një mënyrë të jashtëzakonshme. Më pas kemi rastin tjetër, e cila është ajo përdorimit të telefonit si një mënyrë edukative, por gjithashtu si një mënyrë argëtuese. Nuk besoj se do shumë komente për të marrë parasysh faktin se sa argëtues dhe se sa e pafundshme është ajo gamë marketimi e cila mund të vijë nga pasa e një telefoni, por nga aplikacione të ndryshme të lojrave, video të argëtuese e tjerë. Por më pas për sa i përket mënyrës për ta përdorur atë si një mjet edukativ, kemi faktin që duke pasur akses të internet në pulën të dorës tënde, të jep një database të pafundshme për të pasur në shekullin e 21 në vitin 2020, një gamë të pafundshme informacione të cilat mund të aplikosh atë padyshim në jetën tënde reale, dhe sidomos për këtë grup moshe e cila ka aq të nevojshme për thithjen e informacionit të re. Faleminderit. Përshëndetje. Ju vendoj për argumentat tuaj dhe duke gjuar vëmendje konkludova në 3 pika kryesore ku ju e mbështetët argumentimin tuaj për kësaj teme, cilat ishin çastja e shpejtë e shërbimeve të emergjencës, mundësit për të gjurmuar nga prindri dhe për harta e GPS-in, si dhe i konsideruar njerëz si krijesa sociale dhe sigurisht përfshihet këtu dhe fëmijët, dhe më lejoni që duke i kundërshtuar këto 3 pika kryesore, të hedh poshtë edhe argumentimin tuaj, duke qenë se numrat e shërbimeve të emergjencës janë numra falas dhe fëmijët mund të aksesojnë tek këto numra duke i kërkuar leje kujdestarit të tyre ose një personit përgjegjës në shkollë, duke ditë se shumicën më të madhe të kohës që fëmijët e kalojnë larg shtëpisë janë në shkollë, dhe këtu mund gjejnë fare mirë telefon celular në cilin mund të aksesojnë shërbimet e emergjencës në raste të caktuara. Përmendet harta dhe GPS-in, ndërkohë që kjo është një pjesë e cila është në dorë të prindërve dhe përgjegjësisë së tyre për të ditur se ku apo jo janë fëmijët e tyre, ndërkohë që nga ana tjetër i cilësohet ata si krijesa sociale dhe lorat si një mjet shkëlqyer për jo vetëm për të kaluar kohën e lirë, por edhe për të socializuar me miq. Dhe mos harrojmë se nuk jetojmë në një epokë ku ne nuk takohemi me njëri tjetrin apo nuk kemi mundësi të ndërtojmë marrëdhënie sociale, madje ne duhet ta theksojmë se ato marrëdhënie të ashtuquara sociale të krijuara nëpërmjet telefonave celular dhe virtualisht i kanë dëmtuar shëndetin mendor dhe psikologjik fëmijëve, të cilët tashmë nuk arrin dot të ndajnë realitetin që është në të vërtetë dhe realitetin virtual dhe shokët virtual. Të gjitha këto të marrën në konsiderat nuk mund të krahasohen me dëmet e jashtëzakonshme që përdorimi i telefonit celular sjell tek shëndeti i fëmijëve, dhe këtu më lejoni që citoj një artikull të publikuar nga Insider në 2017 në një observim 3 vjeçar, i cili rezultoi se fëmijët shfaqin simptoma klinike siç mund të jenë pagjumësia, lodhja, performancë dobo në shkollë, deri në krijimin e tumoreve apo edhe dëmtimin në shkallë shumë të madhe të syve për shkak të dritës blu të telefonave celular. Faleminderit. Atëherë, me gjithë respektin e mundshëm për të kundërshtuar domethënë argumentet të cilat parashtrove, duke filluar që nga i pari, fakti që ti e morë për të mision faktin që një telefon celular mund të jetë ndodhur i pranishëm në çdo pjesë për një fëmijë. Kjo flasim në rast nuk dihet kur vendodha një fëmijë dhe është e pamundur që të konsiderosh që fëmia mund ta ketë të aksesueshëm në telefonin një personi tjetër për të kontaktuar shërbimet e emergjencës. Këtë besoj ja përgjigjej argumentit të parë. Më pas me argumentin e dytë, i cili vendosë që rrjetet sociale janë padyshim kanë rreziqet e tyre dhe këtë nuk besoj që mund ta hedhë askush poshtë. Por duhet të marrim parasysh faktin që nevoja për të socializuar, sidomos duke marrë parasysh që jemi në situatën e Covidit, dhe sidomos në këtë periudhë kemi parë pothuajse më shumë nga të gjithë se sa nevojshme dhe sa e rëndësishme ka qenë nevoja për të socializuar me pjesën tjetër të fëmijëve dhe me pjesën tjetërve të grupmoshave tona. Dhe domethënë kjo e mbyll atë pjesën e argumentit. Më pas për sa i përket përdorimit të telefonit si një mjedis argëtues, është jashtëzakonisht term shumë i mirëqen. Nuk do shumë mend për ta parë si telefonin si në mënyrë në cilën ne mund të argëtohemi, mund të kemi një gamë të jashtëzakonshme për të mësuar e për të tjerë, dhe gjithashtu për përdorimin si një mjet arsimor. Ndërsa për sa i përket për cilësimet e dëmtimeve shëndetësore të cilat ti sapo përmende, gjithashtu ka pasur studime të tjera të cilat kanë vërtetuar që pasja e një telefoni
ka gjithashtu ka rritur shumë nivelin e përthithjes së informacionit, shpejtësisë së informacionit nga ajo pjesë e grup moshës së fëmijëve. Dhe kjo gjithashtu ka ardhur si pasojë dhe ka ndihmuar në atë lloj diferencimin dhe maturinë dhe pjekurinë e fëmijëve të cilët ka ardhur në një moshë më të re. Prandaj dhe sot ne flasim për shembull për kthimin e votimit nga 18 në 16 vjeç, sepse ky grup fëmijësh ka arritur që të piqet, ka arritur që të maturohet, dhe telefoni ka pasur një rol padyshim shumë të madh për t'i pjekur dhe për t'i ekspozuar ata ndaj informacionit i cili ka arritur, domethënë që të bëjë ata të maturohen më shumë. Gjithashtu kemi benefitet të tjera, ekspozimi ndaj gjuhëve tuaja, ekspozimi ndaj kulturave tuaja, të cilat akoma më shumë rrisin ato pjesën e bagazhit kulturor dhe arsimor të vetë fëmijës. Stop. Faleminderit. Duke e justifikuar përdorimin e telefonit celular gjatë kohës së pandemisë, ju ndalët veçanërisht tek socializimi, ndërkohë që ky nuk ka qenë fokus i kësaj periudhe, pasi gjatë gjithë periudhës së izolimit ne kemi dashur që t'i afrojmë më shumë fëmijët me edukimin edhe online, dhe telefoni celular jo detyrimisht nuk ka pse të jetë i vetmi mjet që mundson komunikimin midis fëmijëve, shokëve të tyre, mësuesve dhe çdo komponenti tjetër në sistemin arsimor virtualisht, sepse ekziston një sër mjetesh të tjera teknologjike që e bëjnë këtë të mundur. Më lejoni që duke mbaruar pjesën e kundërshtimit të vazhdoj në argumentin tim në kundërshtim të përdorimit të telefonit celular nga fëmijët e moshës 10 deri në 18 vjeç, duke qenë se e dim shumë mirë se fëmijët i marrin telefonat e tyre celular edhe në shkollë. Dhe kryesisht gjatë orarit mësimor dhe në klaset e tyre ata i përdorin ose për të dërguar mesazhe, ose për të luajtur lojra, aktivitete të cilat jo vetëm që i ulen shpërqendrimin e fëmijëve, por ama bëjnë punë edhe shqetësimin dhe gjithë pjesët tjetër klasës dhe ulen në nivelit vetëm më sindërisht në jetën kohë. Mirëpo, telefoni celular mund të jetë një mjet dashakeq në këtë rast për të kopjuar në provime, duke qenë se nxënësit mund të ndajnë midis tyre përgjigjet pyetjeve të caktuara nëpërmjet mesazheve dhe diçka tjetër që ja vlen shumë për të përmendur, duke qenë se është një fenomen kaq i prekshëm shoqëriku në jetën, është bërja e fotove të papërshtatshme të fëmijëve të tjerë brenda ambienteve të shkollave dhe më pas publikimi i tyre në rrjetet sociale apo metodat e tjera në cilat përdorimi i telefonave celular bën të mundur. Dhe kështu kemi të nxitjen e budizmit. Ju falenderoj. Faleminderit për argumentet tënde, për të kundërshtuar argumentet tënde, duke filluar që më të parë në cilën the përmendet disa mënyra dhe mjete të ndryshme teknologjike me anë të cilat fëmijët mund të komunikojnë gjatë periudhës së Covid-19-s. Atëherë për ta vendosur edhe po mendoj që mund t'i referosh laptopit, mund t'i referosh kompjuterit, mund t'i referosh tabletit, dhe po doja që të cilësoj që faktin që gjitha nga këto mjete teknologjike kushtojnë një çmim eksponencial më të shtrenjtë se sa një smartphone i cili mund të kushtoj duke filluar që nga viti 150 €, më pas deri tek ato më të mëdha. Për smartphone, një telefon është një nga mënyrat le të themi më brenda buxhetit, një mënyrë që të sigurosh fëmijës socializimin e duhur brenda kësaj periudhe. Ndërsa për sa i përket argumentit tjetër, ti sapo i vendoset që të gjithë mënyrën se si e përdorin fëmijët telefonin në një kategori të vetme, pra i grupove të gjithë mënyrat, gjithë edukimin, sepse duhet marrim parasysh mënyra se si merret një fëmijë, se si e trajton telefonin, se si ka bashkëpunimin midis telefonit varet shumë nga mënyra se si mësohet. Dhe disa po i vendosin në një kategori që çdo fëmijë është mësuar që ta përdori telefonin për të kopjuar, çdo fëmijë është mësuar për ta marrë telefonin në shkollë, çdo fëmijë është mësuar për të publikuar foto ose gjëra të pahishme nëpër internet. Dhe kjo është le të themi një variabël i cili varet shumë nga faktorët jashtëm të cilat e prekin fëmijën për ta mësuar atë se si duhet ta përdori telefonin. Por nuk është diçka e cila mund të arrihet që të aplikohet tek të gjithë fëmijët. Nuk mund të thuash për të gjithë fëmijët e marrin telefonin për të kopjuar, se të gjithë fëmijët e përdorin telefonin për të hedhur foto të pahishme. Faleminderit. Fillimisht është e qartë që unë nuk e grupova të gjithë fëmijët dhe përdorimin e telefonit të tyre celular në një kategori të vetme, por duket se ju ndoshta po e përdorni këtë për të mbrojtur pikërisht tezën tuaj. Gjithsesi, u ndalet shumë tek situata e Covidit dhe mendoj që duhet përqendrohemi më shumë tek tema dhe tek kahet pro dhe kundër saj. Më lejoni që të vazhdojmë argumentimin tim, duke qenë se ne dimë mjaft mirë, tek është një fakt i pamohshëm, se telefonat celular mbajnë rreziqe të fshehura. Dhe shumë prej telefonave celular, të mos thënë që të gjithë prej tyre, ofrojnë fëmijëve aksesin në rrjetet sociale dhe ata fillojnë pavarësinë, por edhe mundësinë për të bërë pjesë e rrjeteve ndryshme sociale, shpeshherë edhe pamiratimin apo dijenin e prindërve,
kështu ata janë direkt të ekspozuar ndaj personave të çdo sfere të mundshme të jetës, duke përfshirë këtu edhe abuzbuesit seksual, një fenomen tjetër i prekshëm në shoqërinë tonë. Dhe mbi gjitha, përdorimi i telefonave celular është një ndër shkaqet më kryesore për nxitjen e bullizmit kibernetik, duke qenë se bulluesit mund përdorin të gjitha metodat të cilat janë të ofruara nga përdorimi i telefonit celular nga fëmijët e target moshës që tema parashikon, për të përhapur edhe thashë temë dashakeqje apo edhe për të viktimizuar fëmijët të caktuar. Ju falenderoj. Atëherë, faleminderit për argumentin që sapo dhe. Për të kundërpërgjigjur asaj që the sepse po kapen unë me Covidin, unë besoj po përdor Covidin si një shembull për treguar se sa e rëndësishme ka qenë pasja e një miti teknologjik si ishte telefoni për të ruajtur sadopak nga ajo pjesa e normalizuar e jetës sonë. Dhe sa më pas për të kaluar te pjesat të cilat ti sapo the, duhet të marrim në fakt që ti sërish po kapesh me pjesën e variablit, po merresh me faktorë të ndryshëm të cilët mund të çojnë në përdorimin e telefonit nga ato mënyra në fëmijët. Nuk po flasim për një popullsi të gjerë, nuk po flasim për pjesën kryesore të fëmijëve. Unë jam shumë i sigurt që edhe ti nëse do ta drejtonim këtë pyetje, ti nuk do ta lije telefonin. Pavarësisht gjithë këtyre fakteve negative që ti sapo përmende për përdorimin e telefonit, unë jam shumë i sigurt që ti personalisht nuk do ta lije telefonin nga këto argumente që ti sapo dhe vetë. Dhe pse? Unë jam shumë i sigurt sepse ti mund të thuash që unë dita përdor telefonin, unë nuk e përdor për në atë mënyrë, dhe kjo do jetë mënyra se cilat unë përdor për të kundërshtuar argumentin tënd, sepse fëmijët e tjerë mund të thonë të njëjtën gjë. Unë nuk i përdor ato që sapo the ti, nuk i bëj ato veprime që sapo the ti, nuk e përdor për bullizëm kibernetik dhe e përdor në një masë saktuar të cilat ai ka arritur që ta tregojë ose ta mësoj vetë se cila është ajo masë për ta përdorur telefonin. Faleminderit. Më duhet theksoj se argumenti juaj ishte i bazuar krejtësisht në gjykimin personale dhe i trajtuar me subjektivitet, duke qenë se ju morët dy shembull konkret. Përdorimi nga ana juaj personalisht i telefonit celular dhe ishit shumë sigurt se unë nuk e përdor telefonin celular për qëllime të caktuar që unë i kam parashtuar më lart. Dhe duke qenë se kjo është hera e fundit cilën unë kam mundësinë të flas, dua që të bëj një përmbledhje të gjitha anëve negative që përdorimi i telefonit celular ka sjell tek fëmijët e moshës 10-11 vjeç dhe si rezultat do të kuptohet sepse duhet të evitohet ose të reduktohet përdorimi i telefonit celular tek fëmijët e kësaj target moshe, duke qenë se fëmijët janë pikërisht ato qenje të cilat duan të rriten në një botë të shëndetshme, që do t'u edukojë atyre vlera dhe do të bëjë të mundur edhe rritjen e lumturisë, kreativitetit, imagjinatës, interaktivitetit social dhe kjo që duhet bënë në botën virtuale, dhe jo në atë botë të gënjeshtër dhe virtuale të ofruar nga përdorimi i telefonit celular. Ne nuk kemi përkundërshtimin e plot të përdorimit të telefonit celular, por ama duhet pranoni se ekzistojnë një sër anësh negative, të cilat e hedhin poshtë faktin se mund të justifikojmë përdorimin e telefonit celular tek fëmijët e moshës 10 deri në 18 vjeç. Ju falenderoj. Atëherë besoj që ishte shumë Mbaroj, kemi pasur 4 ndërhyrje nga 2 minuta. Mendoj se shfrytëzuat kohën mirë, maksimumin e saj, se kemi pasur edhe debate tjera ku kjo gjë ka munguar. Megjithatë unë ju përgëzoj që të dyve, si Adelaiden, si Leonardin për pjesëmarrjen në debatin e liderit. Përgëzime, tash i mbetet koha që juria të bëjë vlerësimin dhe do të ritakohemi pas pak së bashku. Mirë, jemi të gjithë gati për të anoncuar edhe pikët. Ja hapim gjithë kamerat, jemi gjithë online, që të kemi edhe mundësinë të dëgjojmë edhe jurinë edhe komentet e tyre, po edhe anoncimin e pikëve. Mirë, në rast parë unë ju përgëzoj edhe dua edhe një herë të falenderoj dy mësuesit që janë ju kam ndihmuar për të ardhur deri në këtë pikë, sepse shumë shkolla të tjera ndoshta nuk e kanë marrë shumë seriozisht debatin, kampionatin e debatit kombëtar, edhe jeni për të përgëzuar nga ky aspekt. Falenderoj zysh Denisën edhe Naim Frashërit dhe zysh Gjulianën nga Leonik Tomeo. Ju përgëzoj që keni sjellë këta fëmijë.
që sot na bën të kalojmë një ditë ndryshe, besoj se ky është edhe mendimi i jurisë, me sa patëm komente dhe vërtet ne u vonuam pak, po e patëm të vështirë edhe juria në këtë rast vlerësimin edhe prandaj ju kërkojmë ndjes për vonesën. Megjithatë unë tani do t'ja jap fjalën jurisë për të anoncuar pikët edhe për dhënë edhe komentet e tyre. Faleminderit. Përshëndetje edhe një herë të gjithëve. Juria e pati pak të vështirë, zgjati periudha e vlerësimit pasi kishim pak diskutime për të marrë vendimet. Në radhë parë unë i përgëzoj të gjithëve, kam përmendur ky është debati i tretë tek i cili unë marr pjesë, kështu që e kam përmendur dhe tek dy debatet e para, nuk është lehtë të flasësh në publik, aq më tepër online, dhe ju të gjithë duhet ndjeni shumë krenar për veten. Ju keni thyer disa frikra njëkohësisht, kështu që një bravo të madhe ju dhe përgëzime dhe mësuesve tuaja, po dhe prindërit tuaj duhet të jenë shumë krenar për ju. E nisim me këtë gjë, pra jeni të gjithë fitimtar. Përgëzime edhe shkollës Leonik Tomeo, që është hera parë që merr pjesë në këtë debat, sepse Naim Frashëri ka më shumë eksperiencë. Kështu komplimentet më të mëdha dhe juve që u bashkuat këtij projekti. Ne si juri vendosëm këto pikë për Naim Frashërin 239 pikë dhe për Leonik Tomeon 180 pikë. Personalisht kam 2 komente, pastaj do ja lë kolegët e tjerë më tepër për detajet. Për Naim Frashërin kam komplimentat për studimin që kam bërë, duket qartë që kanë studiuar, kanë luftuar, edhe në argumentat që kanë shtruar. Komplimente edhe liderës së grupit, Adelaidës. Nga ana tjetër për shkollën Leonik Tomeo, kam komplimentet më të mira për Leonardon, ka qartësisht elemente leadershipi, kishte një qetësi në argumentim, ishte shumë paqësor dhe këto janë cilësi të jashtëzakonshme. Komplimente edhe të gjithë grupit dhe shkollës, është hera parë, mos u dekurajoni, jeni të gjithë fitimtarë në këtë debat. Urimet më të mira dhe do ja kaloja fjalën kolegëve, Dorelës dhe më pas Endritit për komente më në detaje. Faleminderit. Faleminderit Mariola, Dorela. Faleminderit Mariola, faleminderit Kreshnik. Sa minuta kam? Mundojmë që mos jemi shumë gjatë se kemi kemi të kaluar si thua minutazhin e debatit. Faleminderit. Shumë shkurtimisht, Mariola i dha pikët, kështu që qartazi juve e dini tashmë vlerësimin ton. Kjo është herë e parë që unë gjykoj edhe mundova të tre ne munduam të jemi sa më objektiv. Unë pash elemente të jashtëzakonshme nga të dyja shkollat dhe është e rëndësishme që të kuptohet që jo të gjithë ne do jemi pjesë e politikës, nga ana tjetër të gjithë ne duhet kemi kapacitetin për të shprehur atë që ne besojmë qartësisht dhe me respekt për tjetrin. Gjë që ne e pam tek ju, edhe unë personalisht, po edhe kolegët e mi vlerësuam gjëra të ndryshme në të dyja skuadrat, unë dua t'i shpreh komplimentet e mia të dyja shkollave, paçka se qartësi shkolla Leonik Tomeo ishte në disavantazh të qartë për shkak të mungesës së kolegëve dhe do doja ta falenderoja Leonardon personalisht për menaxhimin e situatës si lider që është. Është shumë e rëndësishme, doja të hyja më në detaje, po mendoj që kjo është e rëndësishme, këtë kam kuptuar unë në këto 15 vjet, po themi rritje. Është shumë e rëndësishme që të kuptohet që secili nga ne duhet të shkojë atje ku ai ka pasion dhe ka dëshirë. Ju jeni të rinj të angazhuar dhe kjo është gjë fantastike. Shpresoj që juve në të ardhmen mos ta konsideroni grupin tuaj ose hierarkinë si shumë të rëndësishme, ose fitimin ose humbjen si shumë të rëndësishme. Keni parasysh që gjykimi që bëhet është sidoqoftë kryesisht në baza objektive, po edhe në baza të asaj që ne ndjejmë dhe besojmë se është më e mira që ka dalë në këtë rast.